i arsyturit të rritestim, i njësuar si një mjetë seleksionimi arbitrar dhe presionimi personit shenësor, u rriqfaqë për sëri. Urdhri infermierve, shërbimet universitare, fakultetet përkatëse e tjera, nuk kanë asnjë njoftim dhe nuk kanë marrë pjesë në përgatitjet përkatëse për këtë proces. Ky proces kërkohet realizohet pa pritur opinionin gjykatës së lartë ndaj ankesës së urdhrit infermierve për këtë iniciativë. Dhe për më tepër, e gjithë kjo kërkon të kryhet pikërisht në këtë periudhë kulminante pushimesh, pra jashtë vëmendjes së opinionit publik mjekësor. Ne kërkojmë anullimin e këtij procesi testimi, pritjen e hyrjes në fuqi të ndryshimeve fundi ligjore, si dhe përcaktimin më tej të një procedure të qartë të dhe të plotë për edukimin e vazhdueshëm të infermierëve, në bazë të cilës mund të procedohet në hapat e mëtejshme.